Përshëndetje, le të prezantojmë një tutorial të radhës ku kemi një fëmijë ku do të vendosim një rreze. Le të hapim foton. Foton mund të hapim ose duke bërë double click në fushën e zezë ose mund të zgjedhim File Open. Përzgjodha foton dhe po selektoj Open. Kjo foto është si background, por ndërkohë ne mund të shtojmë një layer, pra një shtresë, dhe të punojmë mbi këtë shtresë. Le të marrim një objekt që quhet pen tools dhe të bëjmë një form të tillë. Pra duke selektuar të majtën, bëj forma të tilla dhe e kaloj për në mënyrë që ta përfshijë komplet fëmijën. Pra bëni disa të tilla. Nëse bërë një gabim, kuptoni që mund të keni pjesën e history. Në menun Window, keni history. Këtë vij po e bëjmë në mënyrë të tillë që më pas do të vendosim një brush, pra një ngjyrë këtij selektivi. Le të shkojmë në pjesën brush, ose më saktë le të shkojmë në pjesën e ngjyrës, dhe të marrim një ngjyrë, pra ngjyrën e bardhë. Dhe në lidhje me këtë brush, ne mund vendosim size-in e saj, pra sa e do madhësinë e ngjyrosjes, për lë 70 ose 60, pra gjeni një madhësi jo. I vendosni të gjitha 100%, pra të i dukshmërinë dhe pjesën e florë. Dhe më pas, shkoj përsëri në pjesën Pen Tools, selektoj pjesën e selektuar, pra pjesën e konturës, me të djathtë e mausit marrë stroke path, dhe më pas selektoj si tools, selektoj pjesën e brushit. Qekoj tikun, pra le të qekuar, dhe më bëj OK. Shikoni që do dalë ky lloj efekti. Nga tastiera mund të shtyp delete disa herë, sa të fshihen pjesët e selektuar, dhe tani bëj double click mbi layer. Në momentin që bëj double click mbi layer, ju mund të provoni të gjitha efektet, pra lëre të shfaqur foto dhe mund të provoni disa lloj efektesh. Për shembull, po marr disa efekte. Për shembull, ndryshoj pjesën e përqindjes dhe mund ndryshoj edhe pjesën e ngjyrës. Pra po marr një ndryshim përqindje. Le ndryshoj ngjyrën. Pra, le ta marr pak më të verdh pjesën e fushës. Pjesën OK. Dhe mundet t'i provoni të gjitha dhe t'i japim OK. Pasi bëjmë OK, shikoni që për këtë layer ju shfaqen disa efekte. Ndërkohë këtë layer ne mund të ndryshojmë edhe pjesën e pamjes, po marr një për shembull linear. Ju ndërkohë mund të përzgjidhni një efekt çfarë të doni. Mund të provoni të gjitha të pjesa layer. Mund të ndryshoj pjesën e zoomit dhe me anë të toolsit e fshirjes mund të fshij disa pjesë. Për shembull, po rrezja që është pranë fytyrës po e fshij dhe ajo që duhet të ndryshoj tek pjesa e fshirjes të ndryshoj pjesën flow. Pra kur dua të fshij pjesë të plota, ta lë pjesën flow, ta lë 100%. Nëse do jem në pjesën e konturave, këta kem pak fshirën më të butë, mund të ndryshoj atë. Ta lë pak me përqindje më të vogël. Nëse bëni një gabim, keni pjesën e historikut. Atëherë mund të ndryshoj edhe pjesën flow. Shikoni. Dhe mund të ndryshoj atë. Edhe mund të lë ato që duket më e butë ajo prerje aty ose ajo fshirje. Pra çdo gabim që mund të bërni, mund ta riktheni me undo. Le të fshij disa, për shembull, nëse do fshij këtë pjesën e fustanit,
do të duhet që pjesën flow ta lë më të theksuar, pra 100%, që dhe fshirja të jetë më e plotë. Këtë gjë, këtë fshirja dhe bërin deri në fund. Pra, një vi lëre po, një vi lëre jo. Që të duket sikur ajo të jetë në formë 3D. Ose nëse ju e mendoni diçka më ndryshe, bëni më ndryshe. Unë për efekt të videos mund të kem lënë dhe pjesë të pa fshira, ose të fshira shumë, por ju mund t'i bërni vetë. Ja, për shumë të pjesa histori, mbaj pjesën e historisë dhe kthehem pikërisht atje. Dhe në pjesën flow mundem të shikoni. I paka shumë të duket sigurisht një tru. Le të fshi dhe një pjesë tjetër. Dhe të fundit, besoj. Pra çdo gabim që ti mund të bësh, ktheje me undo. Okej. Po ndryshoj pjesën flow. Dhe tani me anë të CTRL dhe 0 kthehem në defaultin. Okej. Mund të ndryshoj pjesën e pamjes, pra shikoni vetë, pra po i lëviz me shikjetat, dhe mundet të përzgjidhni njërën prej tyre, pra zgjidhni njërën prej tyre. Kë mund të lini. Ja, për shembull, mund të lëm këtë. Këtë foto save-oni dhe dërgoni në formatin JPG. Faleminderit, shihemi në video radhës.